Largimi i mirë afganëve për shkak të luftës me talebanët po sjell forcimin e masave në kufi në shumë shtete të Evropës, të cilat i tremben një tjetër valje të vërshimit të refugjatëve. Ballkani, Shqipëria, cilësohen do rrugët kryesore që refugjatët përdorin për të kaluar në shtetet perëndimore. Agjencia kufitare BE-s Frontex është duke testuar pajisje të reja të mbikëqyrjes së teknologjisë së lartë për të zbuluar anijet e migrantëve, sikundër edhe ardhjet e afganëve. Një sistem tollumbace i pajisur me kamera është duke u testuar në aeroportin Aleksandropolis, pranë kufirit toksor greko-turk në verilindje të Greqisë dhe në ishullin Limnos, me qëllim që të japë zyrtarëve të kufirit një pamje më të qartë të refugjatëve që afrohen. Ne jemi duke vëzhguar dhe ndjekur zhvillimet veçanërisht në Afganistan dhe Tunizi, të cilat mund të kenë një efekt në flukset migratore të Bashkimit Evropian, u shpreh zëdhënësi Frontex Piotr Sviaski. Përzierja integruar e kamerave, sensorëve të termovizionit dhe komunikimet satelitore u japin zyrtarëve një pamje në kohë reale të një rrethi që mbulon 40.000 km katror. Më shumë se 400 zyrtar të Frontex me disa dhjetra automjete dhe teknologji janë vendosur në Greqi, e cila ka qenë në vijën e parë të krizës së emigrantëve. Ministri grek i imigracionit gjatë kësaj jave u shpreh se BE nuk mund të përballojë një tjetër krizë të emigracionit. Pasi nga dalësimi i vitin e kaluar për shkak të pandemisë, Frontex bën me dije se mbritjet ilegale të emigrantëve në BE përmes Ballkanit Perëndimor janë dyfishuar. Nga janari deri në korrik, 22.600 emigrantë të palishëm kanë hyrë në BE përmes Ballkanit Perëndimor, kryesisht të ardhur nga Afganistani, Siria dhe Iraku, që kaluan përmes shtetit fshinj Greqisë.